Fondi me vendim ngre një komision hetimor dhe do tjetë komisioni hetimor ai që do të përcaktoj për shkeljen cilën bëhet fjallë dhe më pas po kuvëndi Shqipëris me vendim por me votim të fshehtë duhet që të t'i hapi dritën jeshile vijushmëris procesit shkarkimit të Zotit Ilir Metaj nga gjukata kushtetuese. Pavarësisht këtij procesi që ju edhe njëherë na rikujtuat, ju vazhdimisht edhe nëpër konferenca për shtypje dhe nëpër dalje publike, ju personalisht kërkoni që Zoti Meta të lërë urgjentisht zyrën e presidentit. Duke qenë se si prisni që kjo të ndodhë. Unë kryesoj listën e 55 deputetëve që kanë kërkuar shkarkimin dhe si tillë edhe si kryetari i grupit shumicës Kuvendit të Shqipërisë, jam në ushtrim të drejt asaj që i njeh kushtetuta më shumë se 1/4 të deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë për të iniciuar një procedurë shkarkimi dhe bijem gjithë dakord dhe tashmë nuk ka në Shqipëri dyshime që akti i presidentit të Republikës i cili lam një anë kushtetutën, ligjet, rolin shumë të rëndësishëm që ka kuvendi, që ka presidenti dhe shëndroi presidencën në një rezidencë të përkohshme të opozitës, në seli të opozitës, ishte një akt i dëmshëm, jo kushtetues, edhe i cili meriton të hetohet dhe në rast se Komisioni Hetimor Parlamentar për shkarkimin e presidentit do të gjetjet e nevojshme për të justifikuar faktin që presidenti ka kryer një shkelje të rëndë të kushtetutës, patjetër që mendoj që duhet shkarkuar. M'fal edhe një pyetje paruca për këtë. Çfarë ju acaroj në thonjza më së shumti, sepse ju zoti Balla dolët më njëherë pas asaj konference zotit Meta dhe that këtë që unë përsërita pak më herët. Ju acaroj më shumë publikimi i mesazhit zotit Rama nga zoti Meta apo? Ajo që besoj gjithë shqiptarët bashkëndajnë me mua, me ju, dy, e me këdo tjetër, është keqardhja njerëzore, x-pari, edhe plas në aspektin personal, unë kam pasur mundësin të njohë dhe të punojmë së bashku me zotin Ilir Meta, aktualisht presidenti Republikës, dhe e kam thënë publikisht keqardhjen njerëzore për nivelin e njohjes personale, për atë degradim të pakuptueshëm të retorikës, të gjuhës, të komunikimit publik të presidentit të Republikës në aspektin institucional, duhet ta them që me sjelljen e tij, me aktet antikushtetuese, antiligjore, presidenti i Republikës duhet domosdoshmërisht ta liroj atë zyrë dhe mjaftojnë këto për të mos thënë të tretën, ajo që është paksa më e rëndë, por duhet thënë është që ai komunikim publik i presidentit të Republikës dhe ky që vijon çdo një orë është ja larg së qenit një president republike dhe unë në mënyrë figurative e njësova me sjelljen e një gastori cirku i cili mundohet të bëjë përqeshur arenën e cirkut kur cirku mblidhet. Po, mund të distancohem nga keqardhja për secilin prej ju që jeni në politikë sot. Po. Patjetër ne për ju jemi aktorët e një ngjarje që e ndiqni, jeni detyruar dhe ju ta ndiqni. Ju për ne jeni puna jonë e përditshme, kështu që. Po, ke qartë më shumë kam për ne të tjerë qytetarët e Republikës. Atëherë ju bëni në këtë situatë. Ju jepni lajmet pjesën jo politike dhe lërni jo, po më që thatë. Edhe ju, më që thatë edhe ju bashkoheni me këtë. A do është gjykata kushtetuese organi i cili vendos nëse ka pasur një shkelje të kushtetutës apo jo? Atjet. Nga presidenti. Atjet. Gjykata kushtetuese mund të vendosë edhe që ka pasur një shkelje nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili vendosit mos e njëjtë dekretin e presidentit apo jo. Jam i gatshëm ta zhvilloj këtë debat me ju, por duhet të qëndroj në boshtin e pyetjes që sapo bëhet. Bëhet fjalë për çështje tërësisht të ndryshme. Ajo që po ju them është që nuk ka mes juristëve dhe jo vetëm të ketë një diskutim apo dyshime për mos kompetencën e presidentit për të ndërhyrë me shtekret. Dhe kjo është mbyllur. Kjo është akt papërgjithshmërie i cili pa tjetër që duhet të hetohet nga kuvendi, ashtu si që parashikon kushtetuta,
dhe të certifikohet nga gjykata kushtetuese. Dhe këtu mbyllet kjo. Por nuk ka asnjë dyshim që presidenti i Republikës edhe vetë ka pranuar në sforcimet e vijushme për të shpjeguar vendimin e tij që ai nuk e ka këtë drejtë. Kryebashkiakët që i përkasin opozitës kanë thënë që ata nuk do t'i lirojnë zyrat e tyre, sepse ata nuk i njohin këto zgjedhje, njohin dekretin e presidentit të Republikës. Si mendoni ju që do të shkojë kjo punë? Mendoni që duhet pritur derisa gjykata kushtetuese të shprehet, apo do shkojë policia t'i nxjerrë nga zyrat? Po në këtë studio, një javë më parë, kam thënë dhe kam sqaruar që ka një afat kushtetues të mandatit të gjithë kryetarëve të bashkive ndërtyre. E për ata që nuk janë rizgjedhur nga ky proces zgjedhor të jetë kushtetues dhe ligjor, afati përfundon më 10 gusht. Do të thotë që asnjëri prej tyre nuk qëndron. Por fakti që tashmë zgjedhjet janë zhvilluar në momentin e konstituimit të këshillit bashkiak të bashkisë respektive, të kryerjes së procesit të betimit dhe të marrjes detyrës nga kryetari i ri bashkisë, këto pastaj këto vetë deklarimet e këtij bën janë pjesë e këtij sjelljes gastoreske të po ka dekreti i presidentit është botuar në fletorin zyrtare që ka bashkuar shqipin dhe LSI-n bashk, por t'jeni të sigurt që unë kam bindje edhe pse Lulzim Basha është munduar t'i instruktoj këta 15 kryetar bashkie të Partisë Demokratike për të mos ta respektuar verdiktin e sovranit. Për të respektuar dekretin e presidentit. Kjo është diçka që unë as nuk denjoj të hyjë në diskutime, pasi ky është një proces që është shumë i qartë dhe që unë besoj brenda 2 javëve të ardhshme, po të përllogarisim procedurat e këtij procesi edhe nga eksperiencat e kaluara, kryetarët e rinj bashkisë në pjesën më të madhe do të kenë marrë detyrën e tyre në secilën prej bashkisë. Po pse të mos pritet vendimi i gjykatës kushtetuese? Çfarë nxiton majorancën? Më falni. Në çdo rast, për ne të rëndësishëm janë shërbimet ndaj njerëzve dhe qytetarëve. Dhe po ju them, po shërbimet janë, arsyeja bazë e mos pranimit ton për të shtyr edhe zgjedhjet ka qenë pikërisht respektimi i kushtetutës, që do thotë që të gjithë këta kryetarë që nuk janë rizgjedhur tashmë janë në mbarim, kanë mbaruar mandatin e tyre, dhe qoftë këshillat bashkiak që e kanë mbaruar mandatin, qoftë kryetarët nuk mund të qëndrojnë asnjë ditë dhe nuk mund të japin asnjë shërbim. Unë do ju sugjeroja miqësisht që këta të mbledhen dhe të qëndrojnë në shqup dhe të japin luli nga një zyrë aty dhe ta kenë si memorie të procesit, por në bashkin e Shkodrës, kryetari i ri bashkisë Valdim Pietri, apo në bashkin e Kamzës Zoti Rakip Suli, duhet filloj me njëherë, sa po tjetë konstituar këshilli i ri bashkiak, punën për të çliruar atë bashki nga pengmarrja politike shumë vjeçare e për ta vënë të gjithë atë bashki në krye të punëve, në shërbim njerëzve dhe në zgjidhjet halleve të problemeve që ka. Se quhet pengmarrja politike me vot kanë fituar ata, s'kan fituar. Ju lutem, kuptoni kontekstin mbi cilën thash. Për mua si sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste është një moment i rëndësishëm që për herë të parë pas kaq shumë vitesh ne do të kemi mundësi të japim Shkodrës, Kamzës, Kuksit apo dhe bashkitë tjera një model tërësisht tjetër qeverisje. E do të jenë përsëri qytetarët që në krye të 2 viteve, jo në krye të 4, në krye të 2 viteve, në vitin 2021, në zgjedhjet e përgjithshme, do të flasin me votë
dhe do din të identifikojnë mirë se çdo të thotë të jesh prej kaq shumë vitesh nën qeverisjen lokale të modelit Lulzimbashës gjum dhe nën qeverisjen lokale të modeleve të Partisë Socialiste. Pjesa politike, zoti Ball, okay, jo, jeni lirë për te, ta për te thoni pjesës politike që ju nuk ju pëlqen. Jo, jo. Ajo që po ju them, nuk e gjykoj. Ajo që po ju them, jo, po e thash që fillim që nuk ju pëlqen. Ajo që po ju them, tash distancohem nga keqardhja për presidentin dhe për secilin nga ju. Ndjek keqardhje për qytetarët e Republikës së Shqipërisë për asnjë nga ju. Un thash keqardhje për presidentin, zotin Ilir Metaj, në aspektin personal. Po, po thatë besoj se edhe ju, kështu që unë distancohem. Atëherë dhe po ju sqaroj. Dhe po ju sqaroj dhe po mundohem ta vijoj sqarimin tim. Që pengmarrja ka qenë për shkak se Partia Socialiste në Bashkin Shkodër në këto 27 vite prej kur zhvillohen zgjedhjet vendore nga 26 korriku i vitit 1992 kur janë zhvilluar zgjedhjet e para vendore në këtë vend e deri tani ne nuk e kemi pasur mundësi kemi fatin nderin përgjegjësinë për të shërbyer Shkodrës Loca ashtu siç ka hije. Do kemi dy kryetar bashkie tani, një me buxhet e një pa buxhet, se ata kanë deklaruar që nuk ikin nga zyrat, se nuk i njohin këto zgjedhje. Nuk i përgjigjen kësaj pyetje. Sepse kësaj pyetje janë përgjigjur shqiptarët më 30 në pjesëmarrje të ulët në votime. Shqiptarët janë përgjigjur më 30 qershor kanë zgjedhur 61 kryetarët e bashkive, 61 këshillat bashkiak, prej sot fillon procedura normale, ligjore, e sankcionuar në kodin zgjedhor, ku KQZ-ja dhe KSZ-ja, pa tjetër që do përgjigjen për këtë, unë nuk e shoh pjesëmarrjen të ulët në kushtet e mënyrës se si u zhvilluan këto zgjedhje, në kushtet e një kërcënimi grabiqar nga ana e leadershipit të opozitës me në krye liderin, një prej katër liderëve të opozitës Ilir Metën, Sali Berishën, Luzim Bashën dhe Monika Kryemallin, teksa kanë u përpoqën më së kot, prej muajsh, prej javësh, prej ditësh, deri ditën e fundit për të intimiduar çdo qytetar shqiptar të marrë pjesë në zgjedhje, dhe po ju them që nëse doni edhe nga ana tjetër ka pasur presion, nëse doni të bëjmë një debat shifrash, Biem ai është presion më i madh që të ishte puna tonën. Biem gjithë dakord që Partia Socialiste e Shqipërisë fitoi zgjedhjet në vitin 2013 me po. Me rreth 700 mijë vota shqiptarësh. E shqiptarësh. Në vitin 2019 Partia Socialiste e Shqipërisë kandidatët e saj në të gjithë territorin kanë marrë rreth 730 mijë vota. Që do thotë që ne e mundëm Sali Berishën me 700 mijë vota dhe përsëri mundëm Sali Berishën, Ilir Metën, Monika Kryemallin dhe Lulzim Bashën me 730 mijë vota për kandidatët e Partisë Socialiste pa llogaritur këtu që në një proces të jetë normal ka edhe një përqindje të votave të pavlefshme dhe në total janë më shumë se 812 mijë shqiptar e shqiptare të cilët nëse do t'i merrni dhe do t'i reflektoni në rezultatet e gjitha zgjedhjeve 2015, 2017, 2013, përbëjnë pak më shumë se gjysmën e popullit shqiptar. Pra, edhe në këtë rast, nëse doni të hyni, ky referendum në kushte të jetë papranueshme. Jo, më pak janë se gjysma, si që më. Po mirë, ju unë merrem me këtë punë, ju kujtoni se 1.6 milion qytetarë që votojnë zakonisht në zgjedhje. Po 812, 1.6 se ju keni shkollën e lulit për matematikë. Jo, po se jam udhëtuar me këto shifra që rriten të pjesëmarrjes në kampionin befasim. Patjetër, patjetër. Ndiqni tabelat, ndiqni tabelat. Sa do shkojë si përfundim? Ndiqni tabelat përfundimtare dhe në historinë si kanë zgjerë akoma qendrat e votimit sa po sepse ju nuk e dini që procesi vijon me dy faza, është faza e parë e miratimit të tabelave paraprake që vijon që fillon sot dhe ka një fazë tjetër tabelë vendim në kryet 5 ditëve, nëse nuk ka ankimim, miratohet dhe vendimi për shpërndarjen e mandateve. Dhe si diell, ju sapo thatë,
që meqense that 1.6, 5.2 i thot 800, dhe ndërkohë që kanë marrë pjesë, por ajo që po e them është që në kushtet e një normaliteti, patjetër që Partia Socialiste e Shqipërisë do të kishte dashur shumë që këtë fitore ta kishte me kundërshtarët e vet përballë, por përsëri dhe po ju ritheksoj, ky është një moment jo vetëm për të gëzuar për konfirmimin në krye të bashkive të 61 kandidatëve të partisë socialiste, por më shumë se kaq, është një moment i rëndësishëm ku ka fituar shteti së drejtës, shteti me rregulla, shteti me ligje, me institucione dhe që Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim i ka pasur të gjitha mundësitë për të marrë pjesë në këto zgjedhje, por pse nuk mori pjesë? A pse s'mori patjetër, a them? Pse s'mori pjesë? Arsyeja pse Partia Demokratike nuk mori pjesë në këto zgjedhje është e thjeshtë dhe e vetme. Ka frikë reformën drejtësi. Patjetër që ka bërë gjithçka për të penguar reformën drejtësi, por një arsye tjetër lidhet edhe me fatin politik të Lulzim Bashës, i cili në rast se hynte në këto zgjedhje dhe do humbte sikurse gjithë e parashikonin, më mirë nuk hyrin zgjedhje dhe pastaj. Po nëse janë të vërteta ato që ne dëgjuam nga Bildi, patjetër që kushdo që ty do humbi. Jo vetëm Lulzim Basha, që ndoshta edhe mund të humbi vërtet përballë Partisë Socialiste, po kushdo mund të humbi. Që mua si kundërshtar i tij dua t'i uroj jetë gjatë Lulzim Bashës në krye të Partisë Demokratike për këtë. E a them sa herë doni. Ajo që duhet them është që sot Shqipëria është një vend ku ka fituar parimet themelore të funksionimit të shtetit së drejtës. Që në zgjedhje nuk hyet kur teket, po hyet kur përcakton kushtetuta, dhe që parlamenti nuk është një institucion ku hyn me duar në xhepa e del me duar në xhepa, por është një institucion që ti je për detyrë të respektosh mandatin që të ka besuar populli.